Përshëndetje, në këtë video mësimore do I prezantojmë se si mundet të gjenerojmë në disa mënyra të ndryshme random numbers, pra numra rastësor. Në kolonën B do duhet të afishoja numra që janë decimal, që janë midis 0 dhe 1-shit. Në kolonën C do duhet të afishoj numra të plot, që janë midis një kufirit të poshtëm dhe një kufirit të sipër. Në kolonën D do dëshiroj të afishoj numra që janë midis një kufirit të poshtëm dhe kufirit të sipër, por brenda saj të ketë numra decimal. Si fillim, le të nisim me kolonën e parë. Le të vendosim baras dhe të thrasim një funksion me emrin random. Nëse klikoj tabin ose bëj double click dhe mbyll funksionin, do shikoj që numri që do të afishohet duhet një numër që është midis 0 dhe 1-shit. Këtë qëllisë ne mund të ndryshojmë dhe decimal space. Pra në pjesën om, në pjesën numbering, ne mund të ndryshojmë dhe numri shifrave mbas presjes. Mund të arrisim ose mund të zvogëlojmë. Nëse të kërkojmë që ne të shtojmë më shumë numra rastësor, mund të kopjojmë formulën. Pra shkojmë në këndin e djathtë, kur mausi merr formën e kryqit të zi dhe të rreqim atë me të majtën e mausit. Pra e çojmë deri në fund. Ose mund të bërim edhe double click. Le të shikojmë tani se si mundet të marrim në kolonën C numra të plot që janë brenda një kufiri të caktuar. Le të vendosim baras dhe të thrasim funksionin between. Atëre, random between. Le të bëjmë double click në funksion dhe ky merr dy parametra. Merr kufirin e poshtëm dhe kufirin e sipër. Si kufi të poshtëm ti mund të marrësh 4 dhe si kufi të sipër mund të marrësh 10. Por ne po përfshim numra të plot që janë midis numrit 100 dhe 1000. Pra si kufi të poshtëm po vendos 100. Parametrat po I ndajmë me një presje dhe po vendos kufirin e sipër po e marr 1000. Ky funksion do thrasi numra rastësor që janë midis 100-s dhe 1000-s. Nëse duaj ta shikoj edhe për qelizat të tjera, pra ta shikoj se si mund të më afishoj, do shikoni që të gjithë numrat që shfaqen në mënyrë random do shfaqen midis 0-s, midis 100-s dhe 1000-s. Le të shikojmë kolonën D dhe të afishoj numra që janë midis 100-s dhe 1000, por të afishon edhe numrat decimal, pra numrat me presje që janë brenda këtij intervali. Nëse do nis me 100-ën, do thot kufiri poshtëm, le të marr 100-ën plus diçka. Atëre, 100-a do jetë kufiri poshtëm. Nëse I them plus diçka, pra plus funksioni random, vlera minimale që ai mund të afishoj është 0. Vlera maksimale është 1-shi. Atëre, për të bërë këtë gjë, le ta shumëzoj funksionin ton me 900-ën. Atëre, le të vendos 900 funksionin random. Pse? Sepse në momentin që funksioni random do afishoj vlerën 0, 900 R0 do shkonte 0. 0 plus 100, vlera minimale do ishte 100. Njëjtën gjë do funksiononte edhe për vlerën maksimale. Le ta kopjojmë funksionin e tij, pra le të shkojmë në qelizë për kace dhe të bëjmë kopjimin e formulës. Nëse në një moment ti kërkon të bësh refreshin e saj për të gjenerohen numra të tjerë në mënyrë random, Exceli ty të afron këtë gjë. Nëse ti shkon në menun, pra le të shkojmë në një menu, pra në pjesën e formulës, dhe shkojmë në pjesën e funksionit calculate now. Ky funksion bën të mundur që ti të gjenerosh numra rastësor, pra kjo bën një tip refreshi. Faleminderit, shihemi në mësimet e ardhshme.